Nxehtë. Ej, dolce. Eja të fillojmë. Ka telefon. Val jam. Ku di unë ta po kështu? Do shta se ishim për jashtë, erdhëm brenda dhe i nxehti këtu tani. Do të ftofen, do të ftofen. Kur mbaroj këta me punët, do i lëshoj atë aromatizuesin e ajrit nga Edhe sos, është diçka që na duhet me bo gjithë se cile. Nëse doni mu kap kot, I don't feel me bo qatë sen, po të qohemi të pastrojmë Edhe edhe. 10 minuta bën. Po, o problemi se edhe me kena me bo dhe himnin. E bojmë. Se profes, Himnen, shumë, ma shumë se shumica e dina, këtë. E kena mësu. e dim po na. Është edhe Nesër, i bro, nesër kena, dal, kena me dal me, Po, me pe di, thonë po mirë. neve për banjën na vjen ajo, kështu që do presim derisa të kryjmë. Cilla? Qa është të më bo ajo? Shiso. Edhe që ajo ka me him banjo? E ka atë sistemin për me bzzt. Qa je dezinfekton, bele neve ma shumë të qa e na vim banjën, për dezinfektim. Okej. Kështu që si të kryn ajo, na e marrëm ato dhe Me zor nuk na me shti kur kanë edhe mu kap për je, që se cena edhe punëzori, po me Se rand. është arsyeshme nëse doni mos më çu me qëllim është diçka që keni drejt me bo ama Kom thjesht plotësisht. që doni. E këta që kanë flokët kuq, a kanë një tile? Tani vetë çka. A i bjen ajo që po divorcohet floku? Ajo vjen të llovi. Po qëre, pe njonës, deri në dy, do me thënë, kjo s'do me nejt bashkë, se do mu divorcu. Mundo. Jo, kjo është maltretimi i tepërt. Që, a shkemi tel, që që të ka lidhë? Jo, E po nxon keq. që që ke nzonë keq. Po është Qa ke nxonë, vërte? E ka nzonë leprin. Se këto drejtone, dredhën e terën e... Po dhe. Kush po më shelën sytë? Po më. Lëm jam. Qa është më këtë gjendi, na këqyrin gjinja thojnë. Ko këta u knaqën, a vetë me veti. Po vëlloj, më, edhe më na po dikush thonë që s'po vëjnë sa veç po rrin. Po, A nuk e din që veç zhubin. Si gjumë, që a përshe që ka bloku hundë. po më bllokuan se. Këtë bloku se më po është edhe qet prapë jashtë. të bën sa të sferë këto. Po da. Po na po dhezë ma shumë si për rrugë mas ditën. Që atër pjanicë mu Po qeshi. pak edhe studrit.